Jemi në minutajnë tonë të intervjisës këtu në ABC News për të mbetur tek e njëjta çështje. Programet politike sa i takon ekonomisë, ku ndryshojnë ai i Partisë Socialiste nga ai i Partisë Demokratike dhe si perceptohet nga njëri kah në tjetrin? Zoti Edmond Spau, deputet i Partisë Demokratike, njerazi edhe kreu i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, është me mua në studio. Zoti Spau, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Natyrisht, me gjithë ato që ka thuhet për programet ekonomike, për opinionin në tërësi, çështja e punësimit mbetet prioritet, apo jo? 300.000 vende të reja pune premton Partia Socialiste, ndërsa konfirmon gjithmonë sipas saj se aktualisht në Shqipëri janë 1 milion të papunë. 250.000 premton Partia Demokratike, ndërkohë që Partia Socialiste duket se ka vënë edhe një lloj tarife, 120 milion dollar që do të investohen pikërisht për të mundësuar punësimin e këtyre 300.000 personave. Sa e mundshme është për të realizuar në gjykimin tuaj? Po, duke dëgjuar ato që thotë Edi Rama, unë mendoj që ai në radhë të parë duhet t'i kërkoj ndjesë qytetarëve shqiptar për këtë program fantazish, eklektik, demagogjik, populist, do të thosha, pasi njerëzit në radhë të parë gjykohen nga ato që kanë bërë, pastaj nga ato që premtojnë që do të bëjnë. Dhe nëse do t'i kthehemi trashëgimisë në fushën e ekonomisë, zoti Rama, i cili ka pasur tre mandate qeverisje në bashkinë më të madhe të vendit, në metropolin e vendit në Tiranë, do të shikoni që trashëgimia e tij është vetëm 20 milion euro borxh biznesit, është trashëgimia e kryetarit bashkisë i cili në asnjë rast nuk uli një taks, përkundrazi u dallua në 12 vite qeverisje vetëm për rritjen e taksave ndaj biznesit, arriti deri atje sa do të ngelet si shëmbulli i vetëm, ku parlamenti ndërhyn me ligj për të ndaluar kryetarën e bashkisë Tiranës mos rrisi taksat ndaj biznesit. Madje mund t'ju them që zoti Edi Rama, me modelin ekonomik që vendosi në bashkinë e Tiranës, shkatroi industrinë e ndërtimit nëpërmjet bllokimit lejeve të ndërtimit dhe sistemeve gjobave që vuri. Nëse ai është vërtet pro biznesit dhe nxitjes së ekonomisë, hapjes vende punës, rritjes mirëqenies së qytetarëve, sikur se thot, ka një mori bashkisht të cilët drejtohen nga përfaqësues të Partisë Socialiste. Fare mirë këto që premton mund t'i kishte filluar t'i vinte në jetë në bashkinë e Durrësit, të Vlorës, të Elbasanit, të Korçës dhe me aftë bashki tjera. Po ka indiferent shumë dhe fa dhe mbi tjera, pasi, mes mundësive të pushtetit qëndorë dhe pushtetit vendorë, apo jo zotë spa? Taksa e biznesit vogël është kompetencë e pushtetit vendorë dhe mund të filloj atje këto që premton, mund të filloj në përmjet taksës biznesit vogël. Këthemi të këmësime. Dëshëroj të ju them që duke u këthyrë të ka jo që gjykohemi nga sa kemi bërë. Partia Demokratike ka 8 vite në pushtet dhe ka realizuar njësër reformash në sektorin ekonomisë, të cilat në fund kanë gjeneruar rritje ekonomike dhe punësim. Dëshiroj t'ju kujtoj reformat në sektorin fiskal, të cilët jo vetëm që reduktuan ngarkesën fiskale mbi biznesin nga 25% që ishte në vitin 2005 në 10% në taksën e sheshtë, por në përmjet administrimit, përmirësimit sistemit të administrimit, u mundësua dy fishimi të ardhurave në buxhetin e shtetit. Reformat të tjera cilat ishin në shërbim të zgjerimit të biznesit, ishin ato të përmirësimit të ambientit biznesit, reformat në fushën e koncesioneve, reformat në sektorin regulator, reformat në sektorin e prokurimeve publike, të çështjeve të pronësisë, e kështu me radhë të cilat në harkun e 8 viteve, çfarë bën? Bën që punësimi të rritet nga viti 2006 në vitin 2013 me rreth 30%. Unë mund t'ju them që vetëm gjatë vitit 2012 ne kemi 18.000 vende të reja pune të krijuara në sektorin privat jo bujqësor. Dhe papunësia nga viti 2005 që ishte rreth 14.1%, sot sipas dhënave të Instatit është rreth 13.2%. Gjatë kësaj periudhe rrjedhoje këtyre politikave në favor të biznesit, sidomos ato të krijimit një ambienti miqësor, heqja pengesave burokratike, si regjistrimit, themi, apo ulja kostos regjistrimit e kostos së operimit të bizneseve, kam bërë që numri i bizneseve të vogla gjatë saj periude është rritur me 50%, sikur se është rritur me tre fish numri i bizneseve të mesme. Pra ndaj, mendoj që njerëzit gjykojnë mbi bazën atyre që janë realizuar, janë bërë, mbi bazën e fakteve,
për të gjykuar më pas edhe për programet që ne shpalosim për 4 vitet e ardhme. Sigurisht punësimi, punësimi është një objektiv shumë i rëndësishëm i hyni për mandatin e ardhshëm. Kemi deklaruar që synojmë të hapim rreth 250.000 vende të reja pune. Nëpërmjet katër shtyllave kryesore, të cilat do të jenë liria ekonomike, ne jemi forca që besojmë në tregun e lirë dhe jo në ndërhyrjen apo marrjen e kompetencave nga shteti, sikur se pretendon Edi Rama. Së dyti, liria ekonomike duhet të shoqërohet me rritje ekonomike. Rritja ekonomike është generatori i punësimit. Nëse ne do t'i krijojmë kushte biznesit të zgjerohet, të investojë, sigurisht kjo do të reflektohet në vende pune dhe të ardhurat më shumë për qytetarët. Çdo ka një studim të shkruar në rreth 800.000 ndërmarrje në të gjithë botën, i cili tregon se çdo 1 dollar ulje taksash përkthehet në 0.46% në investime në sektorin prodhues dhe 0.54% në rritje pagash. Pra, politika e uljeve të takseve dhe krijimit të kushteve të përshtatshme për biznesin kthehet në punësim, kthehet edhe në rritje të ardhurave individuale. Shtylla e tretë mbi të cilën bazohet programi ynë i punësimit është reformimi i tregut punës nëpërmjet një qëndrimi më proaktiv të zyrave të punës si dhe reformimi të sistemit të përgatitjes profesionale nëpërmjet shkollave profesionale e shoqëruar kjo me një përgjigje më të mirë ndaj nevojave të qytetarëve në lidhje me tregun e punës. Dhe shtylla e katërt do të jetë integrimi evropian. Jo më kot ne synojmë që apo përpiqemi të miratohen sa më shpejt që të e mundur tre ligje të cilat ende nuk janë miratuar nga parlamenti, tre kushtet, në mënyrë që t'i hapet rruga procesit të integrimit evropian të Shqipërisë për të bërë mundur që Shqipëria të jetë pjesë e tregut evropian të punës, ku qytetarët tanë mund të gjejnë veten edhe më mirë, por njëkohësisht investimet që do të orientohen në Shqipëri të kenë një rrugë më të gjerë, më të hapur, më të sigurt për shkak të përshtatjes së tregut ton me kërkesat dhe parametrat e Bashkimit Evropian. Por nga ana tjetër, Partia Socialiste premton 300.000 vende të reja pune brenda një 4 vjeçari me një investim për 120 milion dollarësh. Pra në këtë drejtim duket se tregohet më konkrete. Vende pune që do të krijohen kryesisht tek bujqësia, pra tek fermerët, tek turizmi, tek energjitika pasaj, edhe pjesa e sektorve të tjerë, si kurse janë edhe fasonet apo manifaktura. Zotis Pau, sa të realizueshme e shihni ju? Dhe sa lidhet në fakt një investim fillestar me hapjen e vendeve të punës? A janë të mjaftueshme 120 milion dollar? Nga sa kemi dëgjuar nga programi që ka i ashtu quajtur i program që ka parashtruar Edi Rama, dy janë elementet mbi të cilën ai e bazon gjithë strategjinë e tij ekonomike. Taksa e ashtu quajtur progresive, por që nuk është taks progresive, por përkundrazisht taks regresive, e cila do të pengoj zhvillimin ekonomik të vendit dhe do të kufizoj hapjen e vendeve të punës. Taksi aplikohet si dhe në vendet tjera të botës. Si dhe taksimi i të pasurve, sikur se thot ai, më shumë se sa të varfrit. Për sa i takon taksës së të ardhura personale, taksës së rrogtarëve, sepse ajo që ai pretendon që është taksa progresive në radhë parë ka të bëjë me rrogtarët, taksimin e të ardhura personale, ju nuk e keni dëgjuar që Edi Rama të shpalos ndo një shkallë. Për shkak se, nëse do të shpalos shkallë, do të shikojmë që segmenti i cili do të taksohet më shumë është segmenti me midis 400.000 deri në 700.000 lekë të vjetra në muaj, që do të thotë do të taksohen më shumë mjekët, arsimtarët, infermierët, administrata publike. Pra, me ato që thotë për taksën, e ashtu quajtur progresive, synon të taksojt më shumë të ardhurat e kësaj kategorie qytetarësh. Pasi këta janë segmenti që zënë pjesën më të madhe në pagat dhe të ardhurat që grumbullohen nga tatimi mbi të ardhurat personale. Por keni përjashtuar sektorin privat, së dyti, që është dhe sektori me rrethave. Edhe sektori privat me të njëjtën skemë taksohet. Dhe të mos harojmë që pjesa 9-300.000 lekë sot nuk taksohet më.
Tashmë qeveria e ka marrë vendimin. Shënon lloj takse progresive dhe kjo lëvizje e fundit për mos taksimin e pagave. Kjo është pjesë e skemës që ne aplikojmë për taksimin e të ardhurave personale. Deri më sot ishte 200.000 lek, u rrit kufirin në 300.000 lek. Pjesa tjetër taksohet në mënyrë të sheshtë 10% mbi të ardhurat. Pika e dytë që desha të thosha është tatimi mbi fitimin. Zoti Rama këtu duhet të jetë i qartë. Tatimi mbi fitimin është pjesa që takson biznesin. Dhe të thotë do të arrisë tatimin mbi fitimin në 20 apo 20%, 25% sikur ta ka qenë në vitin 2005, nëse do të bëj këtë, sigurisht që do të siluroj zhvillimin ekonomik të vendit, do të dëmtoj ndjeshëm interesat e biznesit. Sikur të ju thash më sipër, eksperienca edhe 4 viteve të krizës ka treguar që ulja e taksave së bashku me stimujt fiskal kanë ndihmuar biznesin të zgjerohet dhe të hapi vende të reja pune. Megjithëse ne jemi në periudhë krize dhe efektet e krizës janë ndjerë edhe në Shqipëri, të dhënat e publikuara së fundit treguan që Shqipëria edhe gjatë vitit 2012 ka gjeneruar punësim, janë 18.000 vende të reja pune, duke pasur edhe një rritje të moderuar ekonomike, e cila për cilën do të flasim më vonë. Zoti Spau, Zoti Rama ka premtuar dhe ka ripërsëritur edhe në tryezën e ditës së sotme se brenda 9 muajsh do të heqë taksat e importit. Çfarë ndodh aktualisht me këto taksa? Në çfarë niveli janë dhe çdo thotë heqje e tyre? Prandaj po them që ky program është eklektik, është demagogjik, është populist. Zoti Rama nuk kuptohet se ku jeton, e sa duket nuk i referohet prapë fare realitetit ekonomik në Shqipëri. Ne sot taksat e importit që ai dëshiron t'i heqë, i kemi zero me gjithë vendet e bashkimit evropian. Me cilin kemi 70% të marrëdhënieve ekonomike. Ne po kështu i kemi zero taksa doganore me gjitha vendet që kemi nënshkruar marrëveshje të tregtisë lirë. I gjithë totali i të ardhurave që vijnë në buxhet nga taksa doganore janë 6-7 miliard lek të reja. Në një total që është 300 miliard lek, pra 1/3 e 1% që, në mos gaboj. Një akuzë shumë e fortë që vjen nga Partia Socialiste dhe Zoti Rama është borxhi që i ka qeveria biznesit privat për punët publike. Nga ana tjetër, një ankimim po kaq i fortë vjen edhe për gjobat ndaj bizneseve që arrin në 280 milion dollar sipas Zotit Rama. Si është realiteti i këtyre shifrave? Nuk ka asgjë reale në ato shifra që paraqet Zoti Rama. Nëse i referoheni punimeve të palikuiduara, në fakt janë punime të avancuara. Nga sa ka deklaruar Ministria e Financave, deri më sot janë likuiduar të gjitha punimet të cilat janë në përputhje me programin buxhetor, pra me programin e investimeve. Praktika deri sotme ka treguar që kur tenderimet kanë qenë për te harkut një vjeçar, firmat kanë qenë të interesuara të kryejnë më shumë volume pune për shkak të mobilizimit të kantiereve, për rjedhoi ka një pjesë të punës kryer ende të palikuiduar nga Ministria e Punëve Publike apo nga Ministria e Financave. Sigurisht këto janë të planifikuara në buxhetin e vitit 2013 dhe në përputhje me kalendarin edhe të dorëzimit të objekteve, të raportimit edhe të paraqitjes së situacioneve dhe të preventivave do të likuidohen dhe do të marrin në shpërblimin për punën që ka kryer. Sigurisht. Mirë, një tjetër akuzë e fortë vjen për privatizimet dhe koncesionet, të cilat Zoti Rama dhe Partia Socialiste i konsiderojnë të dështuara, paralajmërojnë se pas ardhjes së tyre në pushtet do të bëhet një analizë thellë, do të rishihet çdo gjë dhe vetëm aty ku nuk ka ndryhyrje të palishme dhe korrupsion, do të lejohet vijimësia e marrëveshjeve apo kontratave, në të kundërt do të ketë marrëveshje apo kontrata të reja. E para sa liçme është kjo, së pari dhe së dyti, cila është cilësia e koncesioneve deri më tani në vendin tonë dhe sidomos në sektorin energjetik që është edhe më potenciali? Sigurisht që çka është miratuar në kuvend apo me marrëveshje, të gjitha janë detyrueshme për të respektuar, por nuk është ky argumenti për të thënë që këto koncesione apo këto privatizime nuk mund të kthehen. Nuk mund të kthehen sepse kanë arritur objektivin për cilin janë privatizuar ose janë dhënë koncesionet. Madje do ju siguroj që në dy sektorët kryesorë që është fusha e naftës dhe energjia, koncesionet ka qenë më së suksesshme. Kur flasim, gjithmonë duhet ju referohemi fakteve. Nëse janë dhënë me koncesion shfrytëzimi
kërkimi dhe shfrytëzimi i naftës, duhet të shikojmë sa naftë nxirrte Shqipëria në vitin 2005 dhe sa nxirr sot. Prodhimi i naftës për hir të koncesioneve është rritur 2.2 deri në 2.5 herë, nga rreth 400.000 tonë që nxirrim në vitin 2005, sot nxirrim mbi 1 milion tonë naftë prodhim në vit. Pra koncesionet pas kanë qenë suksesshme në fushën e kërkimit dhe shfrytëzimit të burimeve të naftës. Po kështu, të marrim sektorin e prodhimit të energjisë elektrike, kryesisht me hidrocentralet, sepse këtu janë dhënë koncesionet. Janë rreth 60 hidrocentrale të ndërtuar, të vegjël, por midis tyre është hidrocentrali Bushatit. A mund të themi ne që koncesionet në këtë fushë nuk janë suksesshme, kur ky hidrocentral është i pari që ndërtohet pas 30 vjetësh, do të thonë investimi më i madh dhe më modern që është kryer në rajon. Pse duhet të thonë që koncesionet në fushën elektroenergjetike nuk kanë qenë efektive dhe do t'i kthej mbrapsht? Janë edhe 150 hidrocentrale të tjerë në proces ndërtimi, midis të cilve unë do të veçoja ato që do të fillojnë së shpejti punimet në kaskadën e Devollit. Është një koncesion, vlera e cilit është sa dy fishi i investimeve tuaja që ne kemi thithur në dy vitet e fundit, rreth 2 miliard euro, cili do ta kthej atë kaskadë nga prodhuset më të mëdha të energjisë elektrike nëpërmjet burimeve ujore në Evropë. Sa kompenson suksesi këtyre koncesioneve që ju përmendët, dështimin e qesë shpërndarjes, dështimin e armës, gjithmonë sipas akuzave të Partisë Socialiste, dështimin e privatizimit të Al Petrolit? Armon nuk ka arsye përse duhet ta quajmë privatizimin të suksesshëm. Kompania vazhdon punon. Qezi sigurisht është një eksperiencë jo e mirë e proceseve të privatizimit, por duhet keni parasysh që në ekonominë e tregut gjenden shembuj pozitiv të suksesshëm, por nuk duhet përjashtuar edhe historitë jo të suksesshme, sikurse ishte historia me Qezin. Megjithatë, do t'ju kujtoj që eksperjenca e vendit tonë me Qezin nuk është e vetmja. Qezi të njëjtat probleme ka pasur edhe në Bosnjë dhe të njëjtat probleme pati dhe në Bullgari ku u rrëzua së fundi qeveria. Me ndërhyrjen që enti regulator i energjisë bërin Qez, ju e shikoni që situata po shkon drejt normalizimit, ka përmirësim të mbledhjes së faturave të konsumit energjisë elektrike, sikurse ka përmirësim edhe të humbjeve në rjet i cili ishte treguesi më negativ dhe që na çoi në atë gjendje ku qeveria u detyrua të largojë Qezin. Për sa i takon Al Petrolit, unë do të thosha që do ta merr një histori në të kundërt. Nëse ne do ta evitonim, themi, ofertën prej 800 milion euro që u dha për privatizimin Al Petrolit, a nuk do ta akuzoheshim në të njëjtën mënyrë nga Partia Socialiste për klientelizm dhe largim të një oferte? Ai ishte një proces i cili në fund pati një përfundim, sigurisht në përputhje me çka parashikuar ligji, kompania do të detyrohet të plotësojë ato obligime të cilat i ka marrë parasysh dhe është angazhuar në kohën që mori pjesë në. Dyfishim të investimeve premton kryeministri Sali Berisha për një periudhë kohore shumë të shkurtër. Si do të mundsohet zoti Spa, por të kemi parasysh se kemi problematikë shumë të vogla të pronave? Jo shumë të vogla, të madhe. Nëse do i referohemi të shkuarës, do të shikoni që investimet e uaja janë një nga fushat ku progresi ka qenë më i dukshëm. Në vitin 2005 e kemi filluar me rreth 330 milion dollar investime të uaja në vit. U bë i katërti apo i pesti vit që investimet e uaja janë mbi 1 miliard dollar në vit. Që do të thotë që këtu ka një situatë të pëlqyeshme ekonomike për investimet e uaja, këtë e ndjejnë ata që investojnë. Pavarësisht se çfarë themin ne, shifrat tregojnë që të huajt gjejnë një realitet ekonomik të pranueshëm. Veçanërisht pas hyrjes së vendit në NATO, fluksi i investimeve të huaja në Shqipëri u rrit ndjeshëm për shkak se realiteti shqiptar ofronte shumë të tepër garanci në kushtet kur ne u bëm partner të NATO-s. Sikurse do të ishte shumë pozitive nëse ne do të kishim
mbyllur statusin me bashkimin Europian dhe do të kishim hapur negociatat në kuptimin që do të ishte shumë mirë nëse do të jenë votuar këto ligje dhe procesi i statusit të vendit kandidat do të kishte marrë pasi. Cilat janë praktikat që do ndiqnin për të dyfishuar investimet? Atëre, sikur se ju thash, rritja në 4 vitet e fundit është në kufirin e 1 miliard eurove. Vetëm në vitin e ardhshëm ne do të kemi mundësi që të investohen dyfishi investimeve tuaja që kanë hyrë në vitin 2012 dhe 2011. Janë kontratat në sektorin e energjisë elektrike. Mjafton të marrim vetëm këto kontrata për të parë që fluksi investimeve tuaja ka mundësi të dyfishohet, të shkojë në një kapacitet maksimal që llogaritet për Shqipërinë rreth 2 miliard dollar në vit. Pra, kaskada e devollit e cila fillon për një kohë shumë të shkurtër, do të jetë investimi i parë i këtij objektivi, cilin ne kemi vënë për të dyfishuar investimet e huaja në një periudhë shumë të shkurtër. Sigurisht ka edhe objekte të tjera në sektorin e energjisë, sikurse janë ato në Lumin Vjosa, është programi i gazjellësit që do të kalojë Transadriatic Pipeline, që ne shpresojmë nisur nga indikacionet që kemi që të zgjidhet ai dhe jo varianti tjetër. Janë dy parke industrial që janë në proces ndërtimi në zonën e Tiranës, cilët do të mundësojnë punësimin e rreth 30.000 qytetarëve dhe të shoqërohen gjithashtu me investime nga sektori privat dhe sektori huaj. Dëshiroj t'ju jap një shifër. Në 4 vitet e fundit janë investuar rreth 2.5 miliard dollar në formën e investimeve publike. Janë rreth 4 miliard dollar investime të huaja dhe rreth 6 miliard dollar investime të sektorit privat në Shqipëri. Në total këto përbëjnë rreth 12 miliard, pra është një eksperiencë e mirë dhe një bazë shumë solide për të realizuar objektivin që i kemi vënë vetes për të dyfishuar investimet e huaja në mandatin e tretë tonë. Zoti Spa, nga ana tjetër, kemi një rritje të nivelit borxhit, e cili është konfirmuar dhe është pranuar edhe nga qeveria, dhe kemi një rritje minimale të ekonomisë. Shënohet rritje, por është një rritje minimale. Apo jo? Është kjo mënyra e zhvillimit të ekonomisë apo është një mënyrë për ta mbajtur në standby? Rritjen minimale që thoni ju, por që nuk është krejt minimale, është gjysma e rritjes normale që kemi pasur, 6%, sot të rritemi në kufirin e 3%. Për shembull, në 2010-ën jemi rritur 3.5%, 3.1% në 2011-ën, midis 2 dhe 3% do të jetë 2.5-3% do të jetë rezultati 2012-ës. Por gjithçka duhet parë në kontekstin e krizës ekonomike globale. Të gjitha vendet, janë shumë pak vendet të cilët kanë pasur rritje ekonomike. Dhe ato të cilët kanë pasur rritje ekonomike nuk e kanë kaluar kufirin e 1%. Pra, ekonomia shqiptare ka arritur të mbijetoj krizës, pavarësisht se ritmi i rritjes ekonomike nuk është ai që kemi pasur para vitit 2009. Edhe çështja e borxhit duhet parë në kontekstin e krizës. Nëse në pragun e krizës ne ishim me rreth 56% të prodhimit brendshëm, domethënë borxhi zinte 56% të prodhimit të brendshëm, sot është në kufin të 62%. Pra ne jemi rritur me vetëm 6%. Shikoni, vetëm vendet e rajonit janë rritur me 20-30% kanë rritur masën e borxhit. Madje ka vende të cilat sot e kanë në kufirin e 100 dhe 120% në krahasim me prodhimin e brendshëm. Dhe du t'ju thosha edhe diçka tjetër që nëse ne kemi rritur borxhin publik me 6% në raport me prodhimin e brendshëm në harkun e 4 viteve që është ushtruar kriza, do të keni parasysh që këto të ardhura që i kemi ofruar ekonomisë janë përdorur vetëm për qëllimin e investimeve publike. Pra nuk janë përdorur për shpenzime apo për rritje pagash dhe pensionesh, sikurse mund të ketë ndodhur në vende të tjera me cilat kanë marrë borxh për të mbuluar shpenzimet. Shpenzimet, rritjen e pagave dhe pensioneve ne e kemi përballuar me burimet e brendshme të ekonomisë. Madje edhe një pjesë të investimeve publike që janë kryer, rreth 1.5 deri në 2%, janë mbuluar, janë gjeneruar nga
ekonomia. Kështu që mendoj në periudhën afat shkurtër nuk e shikoj problematik faktin që borxhi është rritur në nivelin që e kemi sot. Në periudhë afat gjatë, sigurisht, borxhi do të trajtohet në përputhje me objektivat që qeveria ka pasur për ta reduktuar në një nivel të pranueshëm dhe që përputhet edhe me objektivat e zhvillimit të ekonomisë sot. Zoti Spau, ishte kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit për gjithë mendimet që na dhatë sot këtu. Faleminderit.